Vion puna për rekonstruksionin e shkollave dhe kopshteve në bashkin e Korqës për të mundësuar kushte më të mira për zhvillimin e mësimit gjatë vitit të ri shkollor. Aktualisht është duke undërhyrë në oborin e shkollës së mesme të përgjithshme me rajqë qirinqi, ku po bëhet shtrimi me plaka e i gjithë si përfaqës. Gjithashtu në këtë shkollë është bërë dhe rekonstruksioni i palestrës, i cili tashmë ka përfunduar. Një investimi rëndësishëm është edhe termo i disa pregodinave të institucioneve arsimore, konkretisht është duke u bërë Korqës u vatimi me veshje kapot, i kopshtit nëmër 6 në qytetin e Korqës, një kosisht në këte institucion është duke u punuar edhe për ndërtimin e qatis, më pas do të vjojt edhe me shtrimin me plaka të oborit për edh, po ashtu firma e cila ka fituar tenderin e meremeteve është duke bërë termoizolimin e godinës së shkollës nëndvjeqare, pandelicale në qytetin e Korqës, gjatë kësaj periude është bërë gjithashtu, lyërja e ambjenteve të brendshme e ti ashtme, si dhe meremetet të ndryshme në të gjitha shkollat e kopshtet që nën administrim drejtoria mbështetëse e arsimit dhe çerdhes në bashkinë e Korçës. Vlera totale e këtyre ndërhyrjeve është mbi 25 milion lekë. Me fillimin e vitit të ri shkollor në muajin shtator, të gjitha institucionet e arsimit parauniversitar do të jenë gati për zhvillimin e mësimit.